أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا عباد الله اتقوا الله واتقوه، إن الله من الذين هم مسلمون. Hutbe e sot me është leximi i Kuranit. O ju njerëz, friksojeni Allahut dhe përkujdeseni për librin e Allahut. Allahu i madhuar ka thënë: "Padyshim ata që lexojn librin e Allahut, falin namaz dhe japin fshehtës apo haptës, nga ajo që u kemi dhënë, ne mund të shpresojmë në një fitim që nuk do të humbas." Uthman ibn Affan, Allahu qoftë i kënaqur me të, për çell se i dërguar Allahut lavdia dhe paqja Allahu qofshin mbi të, ka thënë: "Më i mirë nga ju muslimanët është ai që e mëson Kuranin vet dhe u mëson atë edhe të tjerëve." A ishi Allah qoft i kënaqur me të, e përcjell se i dërguar Allahu lavdia dhe paqja Allahu qoft mbi të, ka thënë: "Ai që lexon Kur'anin bukur do të jetë në shoqëri të shkruesve, engjëjve të ndershmëve, ndërsa kush e lexon duke hasur në veshërsi do të kesh problem të dyfishuar e puma." Allahu qoft i kënaqur me të, tha se e ka dëgjuar të dërguar në Allahu lavdia dhe paqja Allahu qoft mbi të, ka duke thënë: "Lexojeni Kur'anin nga se ai do të ju ndërmërsëni ditën e Kiametit për atë që lexon." E Buhariu, Allahu qoftë i kënaqur me të, përcjell se i dërguar Allahu lavdia dhe paqja Allahu qoftë mbi të, ka thënë: "Nuk ulet një popull me një mesxhis ku përmendet Allahu përveç se i mbulon mëshira Allahut, i rrethën melekët dhe Allahu përmend në mesin e atyre që janë tek ai." Këta citate nga Kurani dhe Suneti të gjithë ju nxisin në mësimin e Kuranit dhe të vepruarit me të dhe leximin e tij. Nga se Kurani është burim i lumturisë së juaj shpëtues, nga sprovat e tua janë lajmet e parave dhe njoftim për atë që do të ndodhet më vonë. Kurani është gjykues në mes e juaj, kush e praktikon me kryerësia, Allahu ia thyen qafën, dhe kush e kërkon udhëzimin jashtë Kuranit, Allahu e devion. Kurani është letari i Allahut, i fortë, rruga e drejtë, shpirtat e ligam, s'ka mundësi ta ndryshojnë. Dhe dietarët nuk ngopen nga ai, është për plot mrekulli kush flet me të e thotë të vërtetën, kush punon me të shpërblihet, kush gjykon me të është i drejtë, kush thërret në të udhëzohet në rrugën e drejtë. Për këtë arsye, mësojni dhe lexojni dhe përsijatni ajetet të tij, mësojni fëmijëve të juaj dhe rritni me lezimin e dihin, dhe bëni dashur gjypet Allahut, derisa të lidhen për të dhe t'u përmirësoj moralin e tyre, dhe pastroni shpirtet e tyre dhe të bëhen nga barçet e Kuranit,
Dhe lezuesit e ti, sepse fëmija, kur e mëson Kur'anin në fëmijëri, me vonë do ta dinë se çka lexon në namazin e ti. Mësimi i Kur'anit në fëmijëri është shumë më i mirë se sa të mësohet kur të rritet, sepse më shumë përforcohet në mendje dhe mësimin e ti përmendesh e ka më të fortë. Shumica njerëzve në këto ditë janë larguar nga mësimi i Kur'anit të mëdhenjtë, janë përkupuar në me dynjan. Të vërtetë janë përkupuar me mësimet e shkollore, kurse kohët e lirësh e kalojnë në rrugë duke lozur. Kjo i bëri që të larguar nga Kurani dhe mos ta njohin matjet të ketë, edhe atë që e kryen, edhe fakultetin nuk din ta lexojnë. Një ajet që duhet madje më e çuditshme është se plot nga xhamit nuk kanë imam, nga se njerëzit nuk do të lexohet Kurani tepër në namaz dhe imami ta zgjat namazin, sebebi gjithë këtij problemi qëndron me papërgjegjësinë e prindërve ndaj fëmijëve të tyre dhe pa kujdesje të tyre për sa i përket Kuranit. Kjo bëri që Kurani të braktiset nga shumë musliman dhe nga kjo u ankua i dërguar i Allahut, lavdia dhe paqja e Allahut qofshin mbi te, kur tha: O Zoti im, populli im e shpërfill Kuranin si diçka të urryer. Ibn Kathiri, Allahu më shoqëroi, thotë: Nga shpërfillja e Kuranit është braktisur meditimi i tij dhe i kuptimit të tij dhe lënia e të veprohet me të po ashtu. Dëgjimi i poezive, muzika, thënjes apo marrës me të filmin duke zëvendësuar Kur'anin me to, është nga shpërfillja e tij. Ibn Kaimi Allahu më shoqëroi thotë: Shpërfillja e Kur'anit është shumë llogjike. E para, praktikisë e dëgjimit të tij dhe besimit në të. E dyta, praktikisë e punës me të, edhe nëse ai lexon dhe i beson atij. E treta, praktikisë e gjykimit. Me të, me bazat e fesë edhe me degët e tij. E katërta, praktikisë e meditimit të tij dhe kuptimit të tij dhe ata që e ka dashur Allahu të na bërtë dërgon si në mesazh në të. E pesë, e praktisja kërkimit të shërimit me të dhe kurimi me të. Këto të gjithë hynë në ajetin: O Zotë im, populli im e shpërfill Kuranin si diçka të urryer, përcjell në një hadith se i dërguar Allahu, lavdia dhe paqja Allahu qofshin mbi të, ka thënë: Kam frikë se do të vinë kohrat për Islamin do të mbetet vetëm emri e prej Kuranit, vetëm shkronjat. E domosdoshme është të mësohet Kuranin dhe ai të merret nga mësues të mirë që e njohin lezimin e tij. Nuk mjafton të lezohet apo të mësohet vetë, po mëse mirë është të lezohet dhe të nëzihet për mendesh duke përshëritur para tjetit, pra pa tjetër pra të që dëshëron të mësoj Kuranin dhe du të mësoj fëmijë dhe ti të zjedh një lezues të mirë dhe të mësoj të gaji duke mësuar lezimin dhe rregullat e ti, kujdesi për Kuran duhet të jetë prioriteti kryesor i muslimanit. Kush më sekon Kur'anin, le të përkujdeset për të, le të lexoj më tepër, dhe le të tentoj të kuptoj qëllimin e ajeteve duke i qenë i përulur dhe me frikë respekt i dërguar Allahut, të vërtetë dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Kush i lexon një shkronjë nga libri i Allahut, Kur'ani do të ketë shpërblim, e shpërblim dhe do të dhe shpërshohet. Unë nuk them që Elif Lam Mim është një harf shkronjë, por Elif është harf, Lam është harf dhe Mim është harf. Ibn Kaimi, Allahu më shoh, thot: Meditoj mesazhin e Kuranit dhe do të djesh se ka sunduese ditë. Sunduos ku i të sundimi është i të i falendimi të kom vetëm sa ti dhe të gjithë qështjet janë në dorën e ti. Allahu në Kuran kështë i dhonë në robët e ti dhe i drejton ka ajo që u jep lumturim dhe shpëtim. Në ditë në të dhe i përremën nga ajo që i shkatronë, u amësën atyre emrat dhe cilësit e ti dhe u abën të dashu begatit e ti dhe uar i kujton begatit e ti mbi të urton që të nështrohen urdhave të ti. Uar i kujton begatit që i presin në nën dhe nuk nështrohen i lejmrohen përse qka vepron me miqët dhe armiqët e ti, se si do tjetë përfundimin dy palëve sjell shembuj dhe argumentet i sjell të lojdoshme dhe thërret për një gjët dhe i përmend bukurit të si të saj. Pa e lejmën nga gjehnimi dhe uare kujton dënim në rrit dhe dhëmbit me në të përmend nevojnë e robëve për të, dhe sa ata nuk mundën pa Allahun, asë sa ambyll dhe hapsyt është libër që të rekujton Allahu, dhe për këtë arsye muslimani duhet të përkujdese të mësoj dhe të shpeshtoj lezim e ti, nga se Kurani është dritë qërim me shirë shpirë, të uzim, daluesi të kotës dhe të vërtetës dhe argumentet dhe gjukues shkurtimisht dhe më kuptim. Nga muslimani kërkohet të lexojë Kur'anin sipas gjendjes së tij, të kufit të mundësive dhe të veta. Nëse ti ta lexoj mirë, kjo është edhe më e mirë dhe më e përsosur. Nëse nuk e di mirë ta lexon, e lexon sipas mundësive të veta. Ka ardhur një hadith: Ai që lexon Kur'an bukur do të në shoqëri të shkruazë e një vetëm ndershëm, ndërsa kush e lexon duke hasur në vështirësi do të ketë shpërblim të dyfishuar.
Pa këtë arsye muslimani duhet të bëjë përpjekje që ta përmirësojë rrezikun e tij para se ai që të më mirë sa i vetë, të rrezoj nuk duhet ta më si argument faktin se nuk e di ta rrezoj mirë dhe ta praktikoj në të zim nga sa atëherë hum shumë mirësi dhe shpërblime, le t'i rrezoj ashtu si ka mundësi dhe sa ka mundësi ta rrezoj, e nëse nuk e rrezon këtë Kur'an, atëherë kjo është më mirë dhe më e dashura. Kjo ishte hutbja që kishim përgatitur për sot, që u bëm shkak për këtë ligjërat të bukur, këtë ligjërat të sakt që e kemi pasur në ditën e sotme, leximi i Kuranit. Pra, ditën e gjuma në ardhshme, do kemi disa pjesë të shkurtra nga hutbja, që mos ta lejmë atë ditë pa hutbe, dhe inshallah në janar do fillojmë me hutbet e tjera që janë rresht në këtë libër të bekuar. وإذا قرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإقاموا الصلاة.